Skualifikohen nga provimi matematikës maturantët që janë gjetur me telefon, ndërsa priten penalitete për administratorët abuzues. Ministria e Arsimit nuk deklaron numrin e nxënësve dhe mësuesve që do të ndëshkohen, pasi çështja është ende në hetim. Sa i përket nxjerrjes së tezës së matematikës në rrjetet sociale, pak para përfundimit të provimit, drejtues të ministrisë nuk e konsiderojnë cënim të procesit. Pretendimi për daljen e tezës matematikës është absolutisht i pavërtet, për arsye sepse u diskutua nga rrjetet sociale rreth orës 10 të darkës, në kohën që çdo rreth në atë moment kishte kutinë me testin, që agjencia nuk kishte mundësi as ta prodhonte as ta shpërndante më. Dhe të nesër me nxënësit morën tezën që ne kishim një javë që punonim me ta. Rregullore maturës shtetërore ka nënën shumë të mirë përcaktuar që të gjithë maturantët të cilët kapen me celular dhe ne kemi patur raste të tilla janë automatikisht përjashtuar nga procesi. Ka raste të tilla, do bëhen publike më vonë, por në asnjë moment këta nuk tolerohen. Ndërkohë maturantët janë njohur me rezultatet e para të provimit të gjuhës suaj. Sipas vlerësimit, të rinjt kanë njohuri shumë të mira në gjuhët e huaja, veçanërisht në anglisht. Kemi rreth 98% të maturantëve kalues, mund t'ju bëjmë me dije se mbi 60% i takojnë notës 8, 9 dhe 10, që do të thotë është nivel shumë i lartë, vetëm 2% kanë mbetur, ka mbi 190 maturantë që kanë mbarë 50 pikë dhe 20% që janë me notën 10. Ministria e Arsimit deklaron masa dhe monitorim të rrept edhe në 24 qershor për dy provimet me zgjedhje, ndërsa testi matematikës u shoqërua me probleme. Krahas nxjerrjes së tezës në rrjetet sociale, pas përfundimit të provimit, disa gjimnazistë denoncuan administratorët për abuzime dhe nxjerrje të përgjigjeve të sakta.